pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dhe një komend për jetën nga doktor Harold Sala. Kalebi Edhe pa besim është e pa mundur t'i pëlqesh ati, sepse a i që i afrohet përëndis, duhet besoj se përëndia është dhe se është përblenjë si atyre që e kërkojnë atë. Letra drejtuar he kapitulli 11, vargu 6. Janë të shumta të ta persona që do të doja të ndiqja si shembul. Me gjitha të, është dikush që më ka ndikuar më shumë se të tjerët. Ky burr mori përsipër një sfidë në moshën 85 vjeçare. Ai nuk ngjiti malet e as nuk u hodh nga një avion, por kërkoi që të udhhiqte një pushtim. Emri i tij ishte Caleb. Mund të lexosh për këtë hero të një brezi të shkuar në Bibël, tek Josueu kapitulli 13 dhe 14. Në rast se emri i ti tij nuk të kujtohet, më lër të tregoj pak nga historia e tij. Mojsiu zgjodhi 12 burrat që do të hynin në Kanan për të vëzhguar tokën. 10 prej tyre kur u kthyen, paraqitën një raport negativ. Ata ishin të sigurt se detyra që shtrihej përpara tyre nuk mund të përmbushej. Dekurimi bën që të shohësh rrethanat, ndërsa besimi shikon drejt Zotit. 10 prej këtyre burrave ishin shpërndarës të zymtësisë dhe pesimizmit. Ata thanë, "Qytetet kanë muret larta deri në qiell, dhe ne dukëshims si karkaleca përpara burrave atje." Dy të tjerët, Kalebi dhe Josueu, thanë, "Po, edhe ne i pam këto gjëra." Por Zoti me siguri që do t'na japë këtë vend. Perëndis nuk i pëlqeu negativizmi atyre që refuzuan të besonin premtimin e Tij, sa i do t'uajëptë tokën e Kananut. Ai dënoi për këtë dhe tha se Izraeli nuk do kalon të kalonte dot Jordanin e nuk ishte për ta marrë tokën derisa ka 10 burra të kishin vdekur. Edhe pse nuk mund ta themi me siguri, me shumë mundësi Josueu dhe Kalebi ishin ata që i përçollën në varrezat 10 të tjerët. Një nga një ata vdiqën dhe nuk ngelim as një prej tyre, përveç Josueut që pasoi Mojsiun te Kalebin. Kjo është koha kur Kalebi 85 vjeç i kërkoi Josueut që të merrte qytetin që ndodhej në mal, Hebronin. Ai i shpjegon Josueut se kur shkoi për të marrë tokën, ai dha një raport ashtu siç ia tha zemra. Është e çuditshme që ai pa atë që të tjerët nuk e pan. Pastaj ai shtoi: "U ndoqa plotësisht Zotin, Perëndin tim." E gjejmë këtë tek Josueu kapitulli 14, vargu 8. Çfarë njeriu? Kalebi nuk ishte vizionar ajsat qisht e njeri i besimit thjesht. A i kishte atë që Martin Luteri e përshkroj si një besimi gjall e i gudzimshëm në Zotin. Elton Trublad e quajti besimin si bes pa rezerva në vend të një doktrine pa prova. Shkuraimi gjithmonë fokusohet e kërëthanat, ndërsa besimi fokusohet e kërëmtimet e Zotit. Besimi të siguron se natyra e përëndisë është e tilë që a i pjotson të gjitha përëmtimet e ti. Ky ishte i njëjti qëndrim zemre me atë që pati Abrahami, kur Perëndia i premtoi një bir. Ai besoi, edhe pse kjo ishte gjëja e fundit që një burr i asaj moshe mund të priste. Kalebi në moshën 85 vjeçare kërkoi që të udhëhiqte një nga pushtimet më të vështira në zonën e Kananit. Nëse ky nuk është guxim, atëherë çfarë mund të quaj tjetër? A i shkoj mes për mes fidës për të reguar se gjigandët mund të mposhten. Sa më të rënd që janë ata, a më fort bje në tokë pavarësisht se sa i fort mund kur të jesh, kur Perëndia të zgjedh për të dhënë fuqi mbi armiqtë e tu, edhe Goliathët bien për tokë. Një tjetër nga heronjtë e mi është një hero modern. Ai ishte një atlet olimpik dhe u bë një misionar. Pas i përfundoi shkollimin e tij, i kërkoi bordit të misioneve ta çonin në misionet më të vështira. E kështu, Raymond Buker dhe gruaja e tij e re shkuan në Burma, e njohur ndryshe si Myanmar. Përpara se të vendosësh se premtimet e Perëndis mund të jenë të vlefshme për të tjerët, por jo për ty, lexo historinë e Kalebit. Pastaj pyet veten nëse perendia që i dha Kalebit atë që zemra e tij dëshironte, është i ndryshëm nga ai që të ka bërë premtimet edhe ty. Mbaj mend se besimi i shesit të sigurta premtimet e Perëndis, njësoj sikurse ato të ishin të realizuara tani. Besimi sheh gjërat që të tjerët nuk arrin të kuptojnë, sepse besimi sheh Zotin dhe jo rrethanat. Fokusi është ai që bën ndryshimin. apo të gjuat doktor Harold Sala në këtë koment për jetën. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis 7.net. Do dëshironim shumë të nashkryonit në infoet radiovis 7.net.